është momenti, është loja juaj të parënjohi. Si gjithmonë, kurishtja e juaj është gjithmonë tek identitetet, por më shumë se juaj është ati dhe citi do luftoj për të gjetur se cilët janë. Dhe sot në studion e ka ardhur Ervin Hykam. Mirë se vjen. Ervin është 31 vjeç, Tiranës, diplomuar për diplomaci, master shkencor, por prej 2 vitesh jeton në Gjermani dhe ka ardhur enkas për të panjohurit. Është kënaqësi nga Tirana. Faleminderit dhe mirë se erdhe. Që ke ardhur për të luajtur me ne do të thotë që na ndjek. Normalisht. Dhe çfarë të ka pëlqyer te kjo lojë? Gjëra kryesore që më ka pëlqyer është pjesa e secilit konkurrent, i cili teston veten, është i aftë apo jo ti njëo njerëzit. Sa para ke fituar në shtëpi? Ka pas rast mbi 5000 euro. Po sot sa do na marrë? Nuk e di. E rëndësishme është që jam pjesë e kësaj loje. E di, po dhe parat në duaj, ndaj. Parat i ka në pasaporta, ata të cilët ne do të prezentojmë për mes identitetve dhe pasaj do t'i shosh. Atere, sot në studio kemi një tifoz apo tifoz dhe Bardhe Blu, skuadra Tirana. Kemi një trajnera apo trajnere futboli, një laborant ose një laborante, një lulishtar ose lulishtare, një shofer apo shofere zjarë fikse, një pilot apo pilote, një instruktor apo një instruktore autoshkolle dhe një zdruktar apo një zdruktare. Këto janë identitetet për sot. A dëshiron t'i shosh të panjohurin? Pa tjetër. Urdhëroni, ju lutem ktheuni nga ne që t'ju shohim edhe ne. Dhe në tuaja ta mbajnë para që janë 200, 300, 500, 700 euro, 800, 1.000, 2.500 dhe 4.000 euro. 2.500 dhe 4.000 euro janë ato të cilat ose të qojnë për para dhe të mbushin me para plot, ose të zerojnë sepse kanë të papriturën. Pra gjithë shka që ti ke fituar dhe në atë moment, në qofë se nuk e gjenë ato të qojnë në shifrën 0. Uroj që jo. Faleminderit. Sigurisht që një personazh kyç deri në fund të programit është dhe i afërmi apo e afërmja misterioze. Që në rastin ton, çfarë është? E shohim. Përshëndetje. Si do duket? Një vajzë. Një vajzë. Pra është një vajzë. Unë të kujtoj edhe ndihmat që ke, ke 5 ndihma. 2 takime nga afër dhe 3 të tjera që kanë secila nga 3 të dhëna që lidhen me identitetin e një prej lojtarëve tanë. Që ti pastaj identifikon dhe të ndihmojnë shumë për gjetjen. Strategjinë e diset si do ta bësh ti, nëse jemi gati, mund të fillojmë. Kemi fëmi? Jo, aktualisht jo. A nuk ke fëmi? Jo. Mirë, nëse ke? Patjetër, jam i martuar, të cilën e përshëndes. Si ka emrin? Rozina. Rozina. Rozina, e përshëndesim Rozinën dhe përpara se të fillojmë kemi edhe një të njohur mes të panjohurve tan. E ke identifikuar? Patjetër, moderatorja e njohur Ariola Sheu. E Ariola jon. E jona në të gjitha kuptimet e fjalëve, sepse unë me Ariolën jemi dhe kushërinë për veshtë të gjallë. Po, kështu që kushërirë ka ime, në ka nderuar fisin. Me personalitetin që ka kryuar, por të kemi kohë dherësa të vim tek numri 3 i saj, sepse do fillojmë gjithmonë nga numri 1. Mirë se vjenë. Prezentohemi. Quhem Dorina Myrto, 27 vjeçë, vi nga Durrësi. Nga Durrësi. Faleminderit. Të lutem mbaj mend qytetet, emrat dhe moshën se janë të rëndësishme shumë kur të vi afër me misterioze në fund. Dorina, 27 vjeç, nga Durrësi, kaq mund të them dhe nuk ta them më. Është okay. Jepi. Dorinën tifoz Bardhe Blu Tirana e eliminoj. Eliminoj, megjithëse është nga Durrësi. Vajni. Skuadra e Durrësit, ke njëri? Teuta normalisht. Teuta, okay. Trajner ose trajner futbolli? Jo. Jo. Laborante? Laborante? Po. Po. Lulishtare? Në Durrës? Jo. Oh, e pse? Fer, nuk besoj që vajza mund të jetë lulishtare. A është si lule vetë, si nuk kujdes kërka për lulet? E po, unë nuk e lidh dot. Nuk e lidh dot? Mirë. Shofer ose... Shofer e zjarë fikse je. Jo. Jo. Pilot ose pilota, normalisht që jo, sepse duhet një kualifikim dhe besoj nuk ka arritur akoma në moshë 27 vjeqarë që të jetë një pilota. Mirë.
Jo, jo, mos më shiko. Unë thjesht së fundi në rritet sociale kam parë të parën pilot e femër që i bënde shumë publicitet. Mund tjetë Dursakja jon? Këtë zdi të ta them. Jo. Jo, nuk është ajo. Okej. Okay. Instruktore autoshkole? Mund të jetë. Mund të jetë. Zdruktare? Jo. Jo. Okej. Okay. Atëre, ku jemi? Laborante? Më prishë më ndjeta me pjesën e pilotes, por nuk jam mirë. Nuk jam. Është pilote, Dorina? Jo. Jo. Përfundimisht, vendos për laborante. E vendos? Po. E konfirmon? Hopa! Atëherë, filloj me 1.000 euro. Dorina, për 1.000 euro. A, jeni ju laborante? Ma vjen keq, po jo. Ka problem. Nuk është, nuk është. Mi, fillimi jemi. Shkon, Dorina, në vendin e saj dhe vini banjori me numërin 2. Mirë se vjen, mirë se vjen, mirë se vjen. Ore, po të shojmë pak të gjërat këtu, që kujti për kasin. A, kemi këtë skuadrën, më falni, do me të zënë ka ardhur flamuri dhe a, bluza e Tironës. Kemi këtë gërshërën e lulishtarit, pastaj sigurisht për zjarë fiksin, do me thënë që fejtë që e kemi marë në mënyrë simbolike, sepse shopje e përdorë. Kemi dhe këto shënjat rrugore të cilat vendosen në momentin që jemi këtu të ekstruktari, apo zdruktarja, jemi me laborantin, apo laborantin, apo nuk e di, i shikon veti. Ndërkohë, prezentohet i panjohuri me numërin 2. Përshëndetje, quhem Vegim Asani, 50 vjeç, vi nga qyteti Fierit. Vegimi 50 vjeç nga qyteti Fierit. Tifoz i Bardh dhe Blu Tirana nuk besoj. Jo. Jo. Trajner ose trajner, normalisht trajner futbolli mund të jetë. Mund të jetë trajner, ekipin e Fierit. Laborant, laborante, eliminoj. Eliminon, pse? Këti, nuk ma e pat përshtype. Okej. Okay. Lulishtar? Lulishtar. Lulishtare. Jo, nuk besoj. Shofer zjarë fikse? Shofer mund të jetë. Po. Pilot? Pilot mund të jetë. Mund të jetë. Po. Instruktor autoshkolle? Mund të jetë. Mund të jetë. Pa tjetër. Zdruktar? Mund të jetë. Mund të jetë. Të gjitha në firë. Të gjitha gjëra dodi në firë. Ke shumë dilema. Po, me zotrin kam shumë dilema. Por, më shumë qëndroj të trajnjerë futboli edhe të pjesa e pilotit. Dhe të pjesa e pilot. Po. Do zjedhësh një nga të dyja apo do kërkosh në ndihmë? Mund të është kërkoj njëra nga ndihmat? Pa tjetër, me... do takimin nga afër. Takimin nga afër. Takimin nga afër, urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje, a mund t'ja shohim duart ju lutem? Nga anë tjetër lutem? Si të duken? Nga me thënë të drejtë nuk kam parë në i pilot nga afër. Sa të dojtë pysja, në qofë se je mes pilotit dhe trajnerit, për qëfar i dojtë takimin nga afërt, sepse zakonisht shkon të kë... Në ndryshoj atë... A mund të ndryshoj gjatë rrugës? Po, po, po. Që të shkoj e ku, për shëmpu? Tek tifozi që rev duart, pam, pam, pam. Jo, më shumë të pjesa e lulishtarit. Lulishtarit. Po. Por përfundimisht vendos për pilot. Për pilot? Po. Do këthehemi, urdhëroni. Atëherë, publiku ju duket si pilot, numri 2. Ervin? Po, apo jo? Përfundimisht vendos. Pilot! E konfirmon dhe këtu janë 500 euro! Vegimi dashur,
për 500 euro. A jeni ju piloti? Po, zotë Ardit, unë jam pilot. Piloti! Piloti është Begimi, shojmë foton e ti. Ja, ku është Begim? Begim, ti fluturon me avion, me helikopter, me qëfar? Me helikopter. Me helikopter? Prej sa vitesh? Prej 35 vjetës. Kemi fluturuar në njerë bashkë, apo jo? Mendoj jo, po. Jo? Jo. Por ka ko? Jo, ushtroni akoma këtë profesion? Po. Atere, kur ta blejmë helikopterin privat, ne si e djelë shqiptare, jo, unë, në të parat që do ypin janë zonjat e publikut. Pastaj do ypim ne. Faleminderit, i dashur Begim, mund të shkoni dhe vjen në Kushurirka e njohur rajon me numrin 3. Mirë se vjen, mirë se vjen. Mirë se të vjen, mirë se të vjen. Faleminderit, urdhëro, urdhëro. Mund të prezentojni. Ariola Shehu, 29 vjeç, Tiranë. Ariola. Mund të bëjmë një ndryshim lojës? Për shembull. Ariola do t'i bie direkt në kokë. Jepi. Tifoze e Bardhë Blu Tirana. Direkt. Bam, bam! 800 euro. Pra 1300 ke shkuar. Ha? Të shikoj. Të shikoj. Ariole dashur. Vërtet unë, tifoz i Partizanit dhe ti tifoz i Tiranës? E Tiranës je ti. Po, jam tifoz i Tiranës. O, Tiron, Tirona! Shojmë foton e Ariolës! Ja, dhe foton e Ariolës, por qëne me Tironën, ti pa më thuaj pak, se ke trashëgim? Shiko, unë kam lindur në Tiranë, kështu që jam rritur me dashurim për Tiranën. Në emisionin tim të mëngjesit, vazhdimisht kam bërë tifo për Tironën, kështu që do vazhdoj të jem një tifoz dhe e zjarë të Tironës, dhe ju të Partizanit e keni punën keqë. Do kemi punë bashkë, do ndeshim brirët. Por, si të keni me kampionatin? Tani ne kemi bindin që do të afitojmë këtë vit, kështu që... Okej, kako, prisë të mosëm si tani. Do shqimi me Ariolën në fund dhe vjene pa njohra me numrin 4. Mirë se vini. Marë pasaportën. Ju lutem prezentoni. Quhem Durata Meta, jam 53 vjeç, vi nga Tirana. Durata, 53 vjeç nga Tirana. Ha, bjeri në kokë, bam, këshu me të gjitha, si me Ariolën. Durata, laborante. Laborante. Përfundimisht laborante. Përfundimisht, bam, bam. Për fundimisht, 4.000 euro! Për 5.300 euro, dhurata, mos në shgënjeni, edhe por nuk jeni bërë një laborante. Do bësh, apo nuk bësh do? Më vjen keq, nuk jam laborante. Nuk ka problem. Shikoni pak Ervinin. Nuk ka problem. Pshërëtimin nga mbrapa që desh? Se ndryshova mendim momenti që të priti poshtë. Vërtet, se qëfar do të bëje? Qëfar? Zojnë do të bëja lulishtare. Lulishtare? Po pse të laborante? Në zitove. Në zitove, nuk përdojnë asë ndimën të paktën. Po s'ka që kemi kovë, jeni pa njëri me numërin 5!
Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Gjovalini nga Lezhë, 57 vjeç. Gjovalini, 57 vjeç nga Lezhë. Të kujtoj që ke ndihma të pashfrytëzuara, kujdes. Po. Gjovalini do i kërkoja ndihmën me tre të dhënat. Ashtu. Gjovalin, urdhëroni. Unë kam pasion filmat shqiptar. Aha. Shpejtësia është qëllësi i suksesit të ekipit tim. Dhe muzikën popullore të Veriut ta kam shumë për zemrën. Besoj nuk do shumë ndim. Shofer, zjar fiksi. Pra, shpejtësia është qëllësi i suksesit të ekipit. Sepse po nuk nxitoj zjar fiksi apo bëhet nami. Punë e madhe në një skuadrë futbolli që të mos jenë të shpejtë. Por, se jo edhe instruktor autoshkolle. Shpejtësia jo, o pse? Të autoshkollat, shpejtësia, qëllësi suksesit? Jo, nuk është qëllësi suksesit, por këshillimi që jep. Këshillimi që jep? Po. Pra, shpejtësia është qëllësi suksesit. A, duhet shpejtësia dur. S'ma priti mëndja. E shikon? Nuk ma priti mëndja. Gjovalini do me ndëroj sot dhe kështu që është shofer zjarë fiksi. Të ndëroj, bam! 200 euro. Pak, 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 bëjmë shumë. Normal. Për 200 euro, i dashur Gjovalin, jeti ai shoferi që me shpejtësi e sjell skuadrën aty ku ka rënë zjarri dhe ne shpëtojmë. Pordit. Ja, pra, 200 euro e të tua, ti gëzosh. Shojmë foton e Gjovalinin. Ja, kur Gjovanini. Gjovanini, sa misionet të sukseshme keni kryer? Sa të dush. Gjatë gjithë jetës tënde, numërojnë dot? Numërojnë edhe së numërojnë. Cili ka qenë momenti më i rezikshëm për skuadrën tënde? Në gjdo flak i rezikshëm, je ku do që t'hysh, në gjdo variant të rezikun është i pranishëm, por qdo gjanë ka përcehet me sukses. Po, dhe një pyetje të shkurtër. Në sa shpejtësisë si i them ti? Me shumë shpejtësi, sigurisht. Ti ke çuar vetëm makinën dhe pastaj nuk i afruar, ke thënë të merren ata apo je futur dhe ti ndonjë? Ajo si ta zon loja, ka herë do të rrish edhe afër makinës se presioni i ujit nga shoferi duhet të shkojë atje. Secili në pozicionin e vet. Atëherë, në pozicionin tënd do kthesh në fund, sepse në pozicionin tënd do të zvendçoj numri 6. Mirë se vjen, mirë se vjen. Urdhëroni, prezentoni. Basilika Çela, 67 vjetë, vi nga Elbasani. 67 vjetë, Basilika nga Elbasani. Kujtoj që të mani më ndë moshën, emrat dhe qytetet, sepse do vi në funda ajo. Ajo, e afërmja misterioze. Zonja Basilika. Basilika... Trajner futboli normalisht, jo. Laborante mund të jetë. Lulishtare është. Dy të fundit më të besoj. Vendos për lulishtare. Me njerë, bam! Po, ky nuk pret fare! Po, ti nuk pret fare, more, vim. Nuk pres për vetëm në arsye se publiku më ngatron shumë. Okej. Shpresoj që... Tani, lulishtarja jonë, ose jo lulishtarja jonë. 2700 euro dhe ervinin e bërë për ujë. E mban të lutem, të shërbej, sepse ka ardhur momenti që të pyesim Vasilikën si do të mbash. Po e mbajte nga brënda, është e jotja. A, është e jotja. Normalisht. Vasilika, e dashur, për 2700 euro, a jeni ju lulishtarja që me zipo e presi? Për
Këtë do doja, po jo. Nuk ka vërtet. Më vjen keq. Madhe, ha? Nuk është për mua. Nuk është për ty. Faleminderit i dashur, mund të kthesh në vendin tënd dhe ftojmë të panjohurin me numrin 7. Faleminderit. Ja, mund të prezentoheni. Jam Flori Hoxha, vin Ali Brozhi, jam 20, jam 30 vjeç. Po, do doja 20, po je 30. Edhe një emër të rëndom? Flori, Flori nga Ali Brozhi. Flori është patrioti im, origjina ime është nga Ali Brozhi. Origjina jote. Tërkohë të kujtoj që ke dy ndihma me 30 dhënat. Po, pra, ndihmën me 30 dhënat. Unë 5 vjet punoj në Greqi, në Verje. E kam i mace, ka një tjetër në jetë në formë tjetër. Ka një tjetër jetë në një formë tjetër. Patrioti kur nuk e jetë patriotin? Që do të thot? Lulishtar. Lulishtar? Po. Një jetë... Opa! Luli është një jetë tjetër 700 euro! Për 700 euro, Flori, a jeti lulishtari? Nga tro. Ha? Nga trova. E nga trove? Pse e nga trove? Po unë jam. Êshtë Flori, nuk e nga trove, nuk e nga trove, por 700 euro janë të duat dhe nuk tje që asë njeri. Ndërkohë që vjene panjora me numërin 8. Mirë se vjen, mirë se vjen. Faleminderit. I dashur vin, kanë betur dhe 300 euro, tash më i tregojnë, sepse nuk është më një sekret, janë parat e fundit, dhe prezentohet. Ilda Cenkolari, 39 vjeç, nga Tirana. Pra shkon në 1000 euro. Ndihmën e fundit me 30 dhënat. Precizioni është jetik në profesionin ti. Pasioni im është fotografia. Dhe ngjyrën e flokëve nuk do ta ndryshoja kurrë. Atëre, cila ishte fjalia që lidhet me identitetin e saj? Precizioni që lidhet me imazhin e saj? Precizioni nuk lidhet me imazhin e saj. Me identitetin e saj. Me identitetin. Precizioni është jetik. Duhet precizion për çfarë? Atëre. Trajnere futbolli? Trajnere futbolli. E sheh si trajnere futbolli. Jo, shiko, jo, të kanë betur të them një gjë, po? Ke vetëm femra. Po. Pra, të gjitha janë të mundshme. Po. Laborante? Pra, precizionit tek laborantja. Po, që... Që duhet jetë precize, se normal, në merë në qafë. Në merë në qafë, dhe vendosin përfundimisht laborante. Po, prit meri në analizë dhe të tjera. Nuk mund të jetë precizioni zhrukëtare. Okej, okay, e heqim zhrukëtare. Po, trajnere, futboli... Precizioni pa i pasimeve, precizioni për të bërë gol. Jo, nuk mund të alizë. Jo, laborante. Instruktor ose instruktor atë shkolle... Jo, laborante, jo, përfundimisht. Laborante, Pieri, bam! Okej, okay. 300 euro. Për 1000 euro. Ose 700 euro. Elda e dashur. Do më lësh të bëj pak publicitet, please. Pak, fare, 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 pak. Me Eldën e panjohur me numrin 8 e fundit, e cila me këto 300 euro e qonë shumë në 1000 euro për Ervinin tonë, dhe unë do pyes me njerë Eldën. Zgjedhja Ervinit është që Elda është laborante. Jo, thot publiku. Por çfarë thot Elda? Jeni ju laborante apo jo? Po, unë jam laborante. Është laborante, kësojnë fotonendës!
Ja, kush Elda, një laborante e kujdesshme. Faleminderit. Elda, mund të kthesh në vendin tënd dhe unë ftoj të gjithë të panjorit që të vinë. Ja, pra, vetëm 4 nuk e gjetur. Të cilën tashmë besoj që do të gjej. E beson që do të gjej. Okej. Atëre, letë fillojmë, ato që janë me jeshile i ke gjetur, do pysim pak ata që janë me të kuqe. Si identifikon? Atëre, numri 1, numri 4 dhe numri 6. Kush është trajnere e futbolit? Numri 1. Instruktor? Qfar është numri 1? Trajnere e futbolit. Trajnere e futbolit, Dorina? Po. Dorina, jeni ju trajnere e futbolit? Po. Po, shojmë foton e Dorinës. Me qëfar mosha shmeresh dhe trajnon? Unë 10, goca dhe çunat veçel. Po, si jeni me rezultatet? Jemi vënd 2 dhe vënd 3 për momentin. Qërë thua? Ajde urime! Kemi numrin 4 dhe numrin 5. Kush është instruktor autoshkollë? Ajo që me trajnëtoj për të gjitha. Qëfar është? Instruktor autoshkollë. Je i sigurt? Besoj që po. Dhurata, jeni ju instruktore autoshkollë? Po, jam instruktore autoshkollë. Shojmë foton e Dhuratës. Dhurata, kam një pytje. Cilët janë shoferet apo shoferet më të kujdesshme ose të kujdesshëm? Pra, çunat apo goca? Po, vajzat janë më të kujdesshme, bëjnë më shumë kujdes në lëvizje. Edhe çunat shumë të mirë janë në drejtimin e mjetit. Po, vajzat tregojnë kujdes më shumë, janë më të vëmendshme. Qartë. Po, kur thuhet për shembull shofer i ri ose shofere e re, nga kush duhet kemi më shumë frikë, nga gocat apo nga çunat? Nga të dy. Nga të dy. I ri njësoj është. Bukur, dhe nëse ti do të ishe një ditë një bizneswoman dhe do të kishe një shofere apo shofer, do ta zgjidhe maskull apo femër? Femër. Femër sot. Dhe numri 6. Dhrugtarja. Kur nuk e ka menduar? Nuk e kështë menduar. Isha jo që të mori në qafë për shumë se të gjitha. Zonja Vasilika, shojmë një foto të ndë në të lutem. Ja, kur Zonja Vasilika! Prej sa vitesh e ushtroni këtë profesion? Për 30 vitesh. 30 vite? Wow! Është i vështirë për një zonjë, një profesion një tila, po? Shumë i vështirës. Po si a keni dalë? Pasion im. Dhe ti është kaqë në formë, sa që je? Po puna të mbanë, thot. Dhe të mbanë. Puna të rinon. Po. Mrekullit. Atëherë, sot numrin artistik do të kemi të veçantë, të ideuar dhe të frymëzuar dhe më pas të elaboruar nga koreografin Gert Vaso me trupën e baletit, dhe on do t'u lutesha që të gjithë të panjohurit të ishin spektator të këti numri fantastik me balerinën dhe balerinën të programit të tila shqiptare. Ju lutem e janë i këtu të kun, që të lirojmë skenën. Bukur! Dhe asistentët tanë që përgatisin gjithë shka, ka ardhur momenti, le të ndjekim këtë numër koreografik.
Gert Vason, je shkryjnë me këtë numër fantastik. Dhe tashme ju mund të shkoni në vëndet tuaja, sepse ka ardhur momenti të bëhemi gati për të afërmen misterioze. Nga jo që ti për, mendonë është vajza apo motra e pikur? Mendoj që do të presë të shikoj. Si? Të shikoj pak. Do presë që të shosh. Atere, unë eftoj me njerë. E afërmja misterioze! Motra, mund t'jetë dhe vajza. Mirë, t'i shojmë një nga një dhe i komentojmë? Pa tjetër. Atërë le t'i shojmë. Numëri një. Nuk shojnë gjashmëri. Vjoj me numërin 2. Jo. Vjoj me numërin 3. Jo. Nuk është kushurira ime. Nuk është kushurira jote. Po të shkoj dhe unë afer, mos më në gjanë, jo? Jo. Vazhdoj. Numëri 4. Mund t'jetë vajza numërit 4. Vazhdoj me numërin 5. Mund të jetë vajza numërit 5. Shohem numërin 6. Nuk mund të jetë, nuk besoj. Vazhdoj me numërin 7. Mund të jetë motra. Shohem dhe numërin 8. Mund të jetë dhe motra numërit 8. Mund të jetë dhe motra e numërit 8. Po. Atëherë, ku je më shumë nga kjo përshtypje parë që be? Vajza numërit 4. Vajza numërit 4. E instruktores tonë të autoshkollës, që të këtë mësuar dhe makinën vajzësve. Tjetër? E dhe numërit 5. Mund tjetë dhe vajza numërit 5. Se jo dhe numërit 8, motra. Se jo dhe motra e numërit 8. Pra që ndrojt e numërit 4, 5 dhe 8. Bukur. Tani që të bësh? Do t'i biesh me bamë si që bjeti? Jo, nuk do t'i. A, jo, këtë erë jo. Do t'i. Do kërkoj të qëndërit e një mjerë. Atër e ma konfirmon? Po. Ju lutem. Atër e, vajza quhet Rea. Është 18 vjeqë dhe është vajza e një prej të panjohurve ta. E bukur sa më s'ka. Me një busqeshje që flet busqeshje saj. Nuk e dip se po fokuson të numëri 2. Të numëri 2, të këvajza e numëri 2. Mund t'i shikoj pak në profil? Pa tjetër, shiko, më thuaj cilat numëra do dojë që t'i shikje në profil. 200? Po. 4? Po. 5. 200, 4 dhe 5. Kaq. Se jo dhe 6. Se jo dhe 6. Atër ju lutem. 2, 4, 5 dhe 6 mund të kthehen në profil. Numri 2, si të duket profili? Jo, i ngjashëm. Jo, i ngjashëm. Numri 4? Ka pa ngjashmëri të pjesa e nëfullës? Po. Numri 5? Po, ka ngjashmëri. Dhe numri 6? Jo. Nuk ka ngjashmëri. Ju lutem mund të kthehen i përbalë. Ku qëndronë më tepër? 4 dhe 5. 4 dhe 5. Do qëndrosh të një mjerë dhe do thuash që është vajza e këti numri, apo të shiron? Mendoj të përgjysmoj. A, të përgjysmosh. Shkosh në 500 euro. 500 euro. E konfirmon? Pa tjetër. E konfirmon. Ervini Dashu. Filoj me radhë do të heqë 4 lojtarë, ndërkohë ti ke shkuar në 500 euro. Po. Rea nuk është vajza e numrit 4. Rea nuk është as vajza e numrit 2, i cili largohet. Ti the që para do t'i qoje për bamirësi, po? I kam menduar të ndihmoj ti kë, të cilën kam njohur nga afër, edhe vërtet ka nevojë. Rea, nuk është as vajza e numrit 5, i cili largohet.
E zonjës kemi morë të gjitha parat. A? Me Rea është vajza numër 6. Kam edhe një për të kequr. Dëgjoj publikun. Mund ta heqësh edhe njërin? Ta heq edhe njërin. Telespektatorët në shtëpi din sa unë dua të të ndihmoj, sepse zakonisht të bëj dhe e din dhe se sa televizioni Klan më heq veshin. Kështu që Rea nuk është as vajza e numrit 3 kushërirë kështive që s'mund të jetë. Ariona, miru pafshim! Gjanë shumë. Ja ku jemi me 4 lojtarë të mbetur. Imban mend mosha të lojtarë? Po, imban mend. Imban mend vërtet? Paka shumë. Dhe tani nuk ngel me vetëm numri 8. Mund tjetë vajza numri 8. Qëfar me dojnë publiku? Me moshën që ka vajza, mendoj që numri 8 është mamaja vajzës numër... Në fillim të motra. Apo të dukë një mami e re, e mbajtur mirë, një laborante. Me numërin 8, Gjesu. Me numërin 8? Po. Është vajzë e numërin 8? Po. E konfirmon? E konfirmoj. Bëm! Bëm! Atër, unë vjoj. Me numrin 1, sepse Rea nuk është vajza e numrit 1, që e përshëndes. Rea nuk është as vajza e numrit 7, përshëndetje me Florin, lulishtarin ton. Dhe afrojnë dy mamat, numri 6 dhe numri 8. Mendoj që kam për zgjedhjen e dur. Ke për zgjedhjen e dur? Mendoj. Mendoj që jam i sakt. Je i sakt? Mendoj. Nuk gabon dot. Mendon që është numri 8? Po. E konfirmon? E konfirmon. Përfundimisht. Po e konfirmon njerë, po kam qef kur e bëna të bam me njerë. Opa! Atëherë, për 500 euro, re e dashur. Jeti vajza e laborantes aqë simpatike që të nuk i ke lënë gjë në rast se je e numri 8? Unë jam vajza e numrit 8. Vajza e numrit 8! Vajza e numrit 8, Jaku, përqafojnë në nebi. Që unë do doja të thoi, Jaku, përqafojnë dy motra. Se jam si dy motra, ti nuk ishe faj fare. Ja dhe fotoja e dy motrave. Në nebi, Jaku, ja në nebi. A, që luaj. Ju keni pasion dhe sportin të dy, apo jo? Kush fiton? Më raste. Tani mund të flisni, s'ka problem. Kush fiton nga ju të dyja? Unë i hap rrugë. I hap rrugë mamit. Dhe mire bën! Ja ku është numri telefonit për gjithë ju që të shironit vinit, merë një pjesë të këtë panjonit, në shkryani në WhatsApp edhe ne jemi këtu që të luajmë të gjithë së bashku. 500 euro për Ervinin sot, urime, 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 ti gëzosh, dhe ne do shemi javën që vjenë.